Për fat keq, dhe me shumë keqardhje, duhet them që nuk kemi pasur dakordsi me kryeministrin Kurti për një ndryshim të formatit. Ai ka kërkuar që mbledhja të bëhet normalisht dhe pastaj veç të diskutojmë edhe për këtë, por kjo nuk është e mundur, sepse nuk është një moment për të krijuar një pasqyrë të rremet asaj që në fakt ndodh në realitetin e Kosovës sot. Mbase nuk është një përgjigje përfundimtare nga ana e kryeministit, unë shpresoj shumë që të mund të takohemi për të mbrafaquar opinionet në kushtet kur e përsëris jemi në prag të vënës lëvizje të planit, se nuk ma zë as goja të flasë për sankcione, po të masave shtrënguese në një shteti që është krijuar nga ata të cilët qartësisht janë në kushtet e sosjes së durimit. Kam bërë një përpjekje për t'ju kërkuar edhe pak kohë, e kam marrë edhe pak kohë, po mes të gjithëve tërë kam shumë frikë se plani që është një plan realisht shumë i rëndë për Kosovën do të vijë në lëvizje.